Opozita e Bashkuar, siç ne kishim premtuar më herët, dorëzoi sot draftin e letrës me cilën Këshilli Politik të drejtohet OSB Odirit me pyetje specifike në lidhje me çështjen thelbësore të mosdakordësisë që përballet ky Këshill. Ne kërkojmë ruajtjen e koalicionit siç janë sot në kodin zgjedhor. Partia Socialiste kërkon të ndryshojë rregullat e lojës kur loja ka filluar, procesi zgjedhor ka filluar. Këtë shkresë e kemi përgatitur edhe me në koordinim me faktorin ndërkombëtar dhe me mbështetjen e tyre. Siç ju e dini, Këshilli Politik është ngritur dhe ka funksionuar deri në marrëveshjen e 5 qershorit me nxitjen dhe mbështetjen e qartë të partnerëve ndërkombëtar, në rrit veçantë të Shtetet Bashkuara, Bashkimit Evropian. Dhe në këtë proces, opozita ka qëndruar pik për pik angazhimeve të marrëveshjes së 14 janarit. Kemi kërkuar konsensus dhe konsensusi u gjet me 30 qershor mbi bazën e marrëveshjes së 5 qershorit. Ndryshimet kaluan parlament si shtoshte marrëveshja e 14 janarit, pa ndryshime dhe për ne u plotësua detyra e Këshillit. Sot Partia Socialiste sërish refuzoi që ti drejtohemi OSB Odirit dhe përfaqësuesi i Partisë Socialiste bojkotoi mbledhjen e Këshillit edhe pse ishin gatshëm të vazhdonin derisa të gjendesh një konsensus mbi çfarë do të çojmë Odirit. Ne jemi të gatshëm këtu të vazhdojmë që duke përfaqësuar interesat e shqiptarëve, zgjedhësve shqiptarë brenda në Këshill dhe jashtë do të vazhdojmë këtë detyrë për të garantuar standardet ndërkombëtare. Presim që Partia Socialiste të reflektojë sa më parë. Zoti Birbaçi, një pyetje. Do ka ndonjë shans që të sillni propozime konkrete ashtu siç kërkon majoranca apo do pranoni që deri në 30 shtator të kalojë në mënyrë të njëanshme propozimi për hapjen e listave? Bëjmë një gjë të qartë. Sot ne vendosëm tavolinë draftin. Qëndrimi i Zotit Gjipnuri ishte bojkotimi plot, ose më keq akoma, për ditur ato që ndodhi në mbledhje, tha mund t'i drejtohem unë me një pyetje, ose bëjë Odirit, dhe ne i thamë këtë dakordësin tonë të plot, së bashku me gjithë çështjet e tjera. Jo, tha Zotit Gjipnuri, vetëm pyetjet që bëjë unë mund të shkojnë tek ose bëjë Odirit, pyetjet që bën opozita nuk mund të shkojnë, që ishin çështje madhore. Praktikisht ju dëgjuat vetë, dhe besoj jeni shumë të qartë të vëmendshëm që Zoti Gjykuari pohoi dhe konsideroi thjesht dhe vetëm një këshill konsultativ, siç tha përpara jush, që s'ka vendimarrje, duke marrë përgjegjësi shumë të rëndë përpara shqiptarëve, po edhe para faktorit ndërkombëtar për minimin dhe shkatërrimin që do t'i bëj Këshilli Politik Partia Socialiste. Këshilli Politik ka qenë një këshill vendimarrës dhe marrëveshja 14 janarit përcakton qartë që produkti konsensual i Këshillit Politik shkon e miratohet pa ndryshime në sallën e parlamentit. Sot, të tmerruar nga ideja dhe realiteti i humbjes zgjedhjeve, thonë që Këshilli Politik që nga thjesht një organizëm konsultativ, pra për të mos u dëgjuar, për mos u respektuar e për të anashkaluar, dhe dyta që ju përcollët vetë, Gjiknuri dhe partia që përfaqëson, tha qartë para jush që partitë politike e bëjnë ligjin sipas interesit të tyre. Ne nuk jemi këtu si opozitë e bashkuar për interesat e partive politike tona. Jemi vetëm për interesin më të mirë shqiptarëve, që të kenë mundësi që të zgjedhin lirë, pa presion, pa trysni, pa kriminalitet në përkëmb, dhe populli vendos vetë se kë do ai që ta qeverisë. Ndërsa për këta, ligji thjesht dhe vetëm është interesi politik, pazari ditës dhe Shqip Gjiknuri thotë unë do të apres e do të qep kodin zgjedhor, si do t'i shkoj më mirë dhe në interes Partisë Socialiste. Këto dyja të rëgojnë fare qartë cili ka qenë qëllimi e ndryshimeve kushtetuse, cili ka qenë sjellja në Këshillin Politik, është shumë e qartë për gjithë shqiptarët, po dhe për shumë ndërkombëtarë, për këdo dhe ndërkombëtarë që mund të ketë pasur qofë dhe iluzioni më të vogël korrektesë politike, që këtu kanë qenë dhe vetëm e vetëm për të
minuar me çdo kusht për vlerën e këshillit politik, për arsye shumë të thjeshtë. Këshilli politik është një këshill i cili diskuton në mënyrë shumë transparente, qartë, konsultohet me ndërkombëtarët, është në praninë e tyre, të praktikave më të mira dhe prodhon një produkt i cili në çdo rast është konsensual. Dhe për këtë arsye kjo nuk pëlqej. Duhet patjetër që të jetë jashtë, të vendosin si duan ata dhe të rrëmbejnë çfarë duan ata në tavolinë. Ndaj, kjo është edhe arsyeja sepse ne konfirmuam qartë që të zgjidhim këtë problem të madh parimor, që ka të bëjë me çështjen e koalicioneve dhe vazhdojmë të diskutojmë për çështjet e tjera, por nuk mundet të vazhdojmë në një fushë politike me ferra, me driza dhe me poshtësira politike, duke prodhuar dihet ndryshime të jashtme të minutave të fundit, por pa e pastruar këtë fushë nuk mund të shkojmë të themi shqiptarëve që ky ishte produkti më i mirë që kishim për ta, sepse kundër ta do ndodhte, do thoshte ky është mashtrimi i radhës që ne gatuajmë për ju. E për këtë ne nuk na kanë ortak në këtë çështje. Në çfarë do të përjetojmë në mënyrë të njëjtë ndryshimin për parlamentin? Do të thotë bashkë zot Vasili, do ajo u kundër në parlament të ligjin e ardhshëm të zgjedhjeve dhe ato ajo do vinë të gatshëm të hyjnë në zgjedhje. Jemi vetëm 6 muaj nga data e zgjedhjeve. Ajo që kërkon majoranca është të ndryshojë mekanizmin me cilën partitë marrin votat dhe votat e tyre përkthehen mandat. Komisioni i Venecës dhe Odirit e kanë vizë të kuqe. Këto elemente thelbësor nuk ndryshojnë nëse ka kaluar një vit. Ligji do të ishte jashtë standardeve ndërkombëtare. Dhe qëllimi i këtij këshilli politik, lexoni marrëveshjen, është arritja e konsensusit për të kapur, për të garantuar standardet ndërkombëtare të zgjedhjeve. Dhe duke përmendur elementin thelbësor të funksionimit tonë, që është konsensusi, dhe nëse nuk ka konsensus, mekanizmi zgjidhjes së konfliktit është t'i drejtohemi ose bëhet Odirit, i cili ka deklaruar gatishmërinë për të na dhënë këtë përgjigje, ne kemi kërkuar funksionimin e mekanizmit. Prisha e funksionimit të mekanizmit praktikisht dëmton mënyrën si funksionon, bën nul mënyrën si funksionon ky këshill. Këshilli s'ka përgjigje kur, as fasadë, as vull noteri e majorancës për interesat e saj politike. Ky këshill funksionon me bazën e konsensus, siç funksionoi deri në 23 korrik, dhe kjo është përgjegjësi e madhe përpara opinionit publik shqiptar dhe partnerëve ndërkombëtar që Edi Rama merr. Për ne, ajo që është rënë dakord me 5 qershor dhe konkretizuar për 23 korrik qëndron dhe s'ka nevojë të ndryshojë. Për të dhënë një përgjigje për pyetjen tuaj, opozita ka për draft kodin zgjedhor ekzistues për sa i përket çështjes koalicioneve. Ata që duan ta ndryshojnë dhe në shkeljet standardeve ndërkombëtare është majoranca, duhet i jap llogari opinionit brendshëm atij ndërkombëtar, për këtë i drejtohet me Odirin. Faleminderit.